Kryetari Partisë Opozitare Shqiptare, Ziadin Sela, ka kërkuar dje që Prokuroria Speciale Publike të merret deri në fund dhe pa asnjë rezervë me dëshmitë që ajo i posedon për dyshimet për korrupsion në Maqedoninë e Veriut, por edhe lënë të tjera. Draft ligji propozuar nga Ministri e Drejtësisë Renata Deskoska nuk parashë kufizime për PSP-n, kur është fjala tek autoinqizimet, përkatësisht nëse ato do të përdoren si dëshmi apo vetëm si indikacione për lëndët e ngritura pas qershorit të vitit 2017, e në të cilat përfshihet edhe afera Magjar Telekom, i cila ka të bëjë edhe kreun e BDI-s edhe ish-kreereve të larta saj. Mirpo, në fillim të këtij muaji Deskoska tha se autoinqizimet që i kanë në dispozicion PSP-ja nuk kanë nevojë të përdoren si dëshmi për rastet të cilat janë ngritur pas 18 muajve nga fillimi i funksionimit të PSP-s, përkatësisht pas 30 qershorit të 2017-s, por vetëm si indikacione. Sipas deklaratave të ministres nga radhët e LSDM-s, derse prokuroria në fakt nuk të lejohet nga vetë qeveria që të përdorë autoinqizimet për lëndët e ngritura pas kësaj date, dhe ky konkludim sipas Deskoskës është bërë pas konsultimeve me ekspertë të huaj dhe vetë PSP-n. Në konsultim edhe me Prokurorinë Speciale Publike erdhën në përfundim se në lëndët që janë hapur pas këtyre 18 muajve realisht nuk ka nevojë për shfrytëzim të materialeve audio si dëshmi. Ata për PSP-n ishin vetëm si inicim për të arritur deri tek dëshmitë, ka thënë Deskoska më 6 mars. Mediat vendore kanë shkuar se sipas interpretimeve të Deskoskës, autoinqizimet nuk do të mund të përdoren nga PSP, sidomos edhe për aferën Magjar Telekom poshtë lëndëve të tjera. Për këtë rast, hetimin nga PSP-ja përfshin edhe kreun e BDI-s Ali Ahmetin, ish numri 2 të BDI-s Musa Xhaferin, ish kryeministrin Vlado Buçkoski, e të tjerë të asaj kohe në pushtet, përkatësisht në vitin 2006. Dashur kryeministri Zoran Zaev përkërkon nga partia opozitare ndihmën e tyre për të siguruar 2/3 e votave për të miratuar ligjin në parlament për fuqin e PSP-s në një departament të veçantë në kuadër të Prokurorisë së Përgjithshme Publike. Partia opozitare Aleanca për Shqiptarët po shpehet kundër planeve të qeverisë, e cila në pajtim me PSP-n po planifikon që të mos përdor disa audioinqizime për dëshmi, procese gjyqësore të cilat ndërlidhen edhe me dyshimet për Ahmetin, Xhaferin e Buçkoskin për mitmarrje prej 7.5 milion euro pos lëndave të tjera të llojeve të tjera, të nisura nga PSP-ja e të cilat janë të shumta. Pas takimit me Zaevën dhe Deskoskën, Sela tha dje se AŠ-ja ka kërkuar që bombat të vazhdojnë të përdoren si prova materiale e në procese gjyqësore që të zhvillohen në të ardhmen e që mos të kenë kufizime me datat të caktuara. Sela të njëjtën kohë tha se duhet që të rregullohet me ligj që kur dëshmitë e këtilla të përdoren si prova në lëndët procese gjyqësore, të njëjta të mund të dëgjohen nga opinioni dhe shoqëria në mënyrë që ata të dëgjojnë të bëmat e të zgjedhurat të tyre. Përmes kësaj deklarate dhënë mjeteve vendore të informimit gjatë Ziadin Sela, mendjen e ka te antarët e BDI-s kryesisht, por a janë këto kërkesa të Selës kush kombëgurës që ai edhe deputeti tjetër i AŠ-s Syria Rashidi të japin votën në favor të ligjit të ardhshëm për Prokurorinë Speciale Publike? Nëse propozim ligji nuk do të përfshijë këto dy kërkesa të AŠ-s, do të votojnë Sela dhe Rashidi në parlament. Sela dje këtë nuk e ka sqaruar, ai vetëm foli për kërkesat dhe dëshirën e tij dhe të partisë së tij se si duhet të duket ligji i ardhshëm për PSP-n dhe si do të duhet të punojë prokurori të saj për rastet e shumta me të cilat po merret kjo prokurori dhe kushtimisht edhe ato në të ardhmen. Për vojën të kaluarën thosë Sela ka vazhdimisht kërkesa para publikut që i bën ndaj qeverisë, por përvoja thotë se ai pak çaste apo një ditë para votimit në parlament ndron mendje, siç ishte rasti i fundit me kërkesat për ndryshimet kushtuese për shqiptarët për gjuhën shqipe, të cilat ai foli aq shumë para publikut e një ditë para votimit me shkrim në gjuhën maqedonese i tërhoqi, po ashtu të cilat të njëjtat dhe edha votën bashkë me Rashidin pa u plotësuar kërkesat e tij dhe e partisë së tij.